fjalimet më të mençura ata që bën frymëzimin prej popullit. Podiumi i ngritur për të festuar fitoren, mbante peshën e oratorve të tillë si Ali Aslani, Qazim Kokoshi, Qazim Koculi, Osman Haxhiu e shumë të tjerë. Mbetet im në memorien e të pranishme, fjalët plot shpresë të Spiro Jorgo Kolekës, si diamant i lirisë që shkërqende brënda zëmra të luftëtarve që përgatiteshin për betejet e ashme, të cilët u përgjigjen me shprehen, o Shqipëri, o gur e i. Ndër të tjera, ministri pa portofol, Jasaj Kojë, zoti Koleka do të thekson të se, dhe në qovë se kush nga bot azilare do të kërkoj këtë nderë. Se të qovë.